Helmimi i disa qenve dhe maceve gjatë ditve të fundit në Durrës ka bashkuar në një protest aktivist në mbrojtje të kafshve dhe qytetar aktiv. Protesta është organizuar gjatë hënës në sheshin për para bashkis. Aktivistët e mbledhu me pankarta në përduar kërkuan që t'i thohet stop helmimi të kafshve. Pjesmarësit që u shprehën për mediat thanë se institucioni më i rëndësishëm vendor, siç është bashkia, në vend që të kujdeset për kafshët, bën të kundërtën vetë me institucionet në varësi, duke eliminuar fizikisht ata me anë të helmimit. Sipas tyre, këto veprime janë të padrejta dhe në kundërshtim me ligjin, ndajnë ata të reagojnë me protesta edhe më të mëdha në të ardhmen. Jemi mbledhur këtu sot në shenjë proteste për helmimet që kanë ndodhur anë mban qytetit ton në gjithë javën e fundit. Çdo ditë janë helmuar qenë dhe mace, kryesisht nda cake, por edhe me pronar, në një zonë të caktuar. Duke qënë që ky krim ka ndodhur në gjithë qytetin për gjatë një javë, është nalin dyshimi i, që është diçka e organizuar nga institucioni kryesor i qytetit tonë, që është Bashkia Durrës dhe institucionet e saj në varësi. Kjo konsiderohet vepër penale, vrasja e kafshëve të shoqërimit, dhe është skandaloze të mendosh që ky krim ndodh pikërisht në institucioni që paguhet nga taksat tona për t'i mbrojtur dhe për t'i menaxhuar këto kafshë. Kështu që ne kërkojmë nga institucioni i Bashkisë Durrës që si fillim të bëj detyrën e tij funksionale në menaxhimin, kastrimin, sterilizimin, matrikulimin e kafshëve të pastreha dhe të ndaloj vrasjet, krimet, duke qënë që paguhet nga taksa tona. Të gjithë qenë, shumica e qenëve që kanë gordhur, janë të sterilizuar nga mesi organizat. I bëjë thirje bashkisë të bëjë detyrën, të zbatoj ligjet, të kujdesit për qenushet e rrugës dhe më zbëjë helmime. Përveç indinjatës për të gjithë atë sakrificë dhe mund të vullnetarve, dhe më vjen sinqerisht, dhe këto do ta them publikisht, se të na dëgjojnë dhe ata që na kërkojnë ndihmë, ata qindra persona që na kërkojnë ndihmë çdo ditë nëpër mesazhe, janë shumë kërkesat për ndihmë dhe është shumë e pak mbështetja e vërtetë që ne kërkojmë këtu në terren për të mbrojtur ato jetë, të cilat nuk i sollëm ne, nuk i krijuam ne, janë pjesë të natyrës, janë pjesë e jetës. Janë në habitatin e tyre, janë në vendin e tyre ashtu siç jemi dhe ne. Edhe këtë radhë, atëherë unë publikisht këtu bëj thirrje për përshkallëzim të protestës dhe ju betohem që do mbledhim, vetë personalisht do merrem që të mbledhim edhe më shumë njerëz dhe do ta përshkallëzojm protestën nëse nuk merren masa. Ajo tani që unë nuk e kam të konfirmuar plotësisht, por do ta konfirmoj është që sapo na lajmëruan, helmimet janë bërë nga punonjësit e drejtorisë komunale Durrës. Mos investimi nga ana e bashkisë për 23% të rrugës bën që shpesh katër putroshe të bien pre e eliminimeve pasi mungon kujdesi për ta.